Eurodeputete dhe raportuesja për Kosovën, Viola von Cramon, ka deklaruar për mediat serbe se Milan Radoiçiç duhet të ekstradohet në Prishtinë për të hetuar lidhur me sulmin në Banjskë. Sipas saj, institucionet e Kosovës janë përgjegjëse për hetimin dhe zbardhjen e vërtetës në ngjarjen 24 shtatorit. Von Cramon theksoi se EULEX-i dhe KFOR-i janë partnerë ndërkombëtar të besueshëm, të cilët do t'i monitorojmë hetimet. Sipas Eurodeputetes, në procesin gjyqësor ndaj autorëve të sulmit do të marrin pjesë dhe gjyqtar nga veriu i Kosovës. Eurodeputetja konfirmoi se rezoluta parashikon masa nga institucionet e Brukselit nëse Serbia nuk lejon hetimet. Serbia duhet të bashkëpunoj për të siguruar fakte dhe të dhëna nga terreni. Nëse Serbia dështon të bashkëpunoj, nëse hetimi nuk është transparent, do të vendosen masa kufizuese, pra lajmëroi von Cramon.